Situata e tensionuar në Ballkan dash Fton Lobistin e Njohur Haxhi Dauti në Uashington. Situata e tensionuar në Ballkan ka detyruar Departamentin Amerikan të Shtetit të marrë informacione të takojë lobistin e Njohur Haxhi Dauti në Departamentin Amerikan të Shtetit për të mendimet e tij për situatën në Ballkanin Perëndimor. Dauti zhvilloi takime kokë me kokë me Gabriel Escobar, zëvendësimi sekretari i Shtetit për Ballkanin Perëndimor, me Yuri Kim, zëvendësimi sekretari i Shtetit dhe Maclean Gregor, zyrtari i Dashit. Në takimin diskutua për tensionet e fundit Kosovë-Serbi, zhvillimet politike në Shqipëri, ku ish-kryeministri Sali Berisha është në arrest shtëpiak dhe emërimin e Talal Xhaferit si kryeministër i qeverisë teknike të Maqedonisë. Zoti Dauti, kryetari i Këshillit Shqiptar Amerikan, nënvizoi se takimet ishin mjaft konstruktive dhe Shtetet Bashkuara do të jenë gjithmonë në krah të vendeve tona. Prej 30 vitesh zoti Dauti është një zë i besuar i institucioneve amerikane.